Një shpërthim në një tub aty unë gazi në Indi ka vrarë së paku 13 persona. Shpërthimi ka ndodhur mëngjesin e sotëm në shtetin indian të Andhra Pradesh. Zyrtarët vendorë thonë se shpërthimi ka shkaktuar një zjarr masiv dhe ka detyruar evakuimin e zonës përreth. Tubacioni është pronë e kompanisë shtetërore indiane të gazit.